kam pasur kënaqësinë e nderit të ndaj me ju gjatë gjithë këtyre viteve mendimet mbi gjendjen e ekonomisë në tërësi dhe të sektorit tuaj në veçanti. Pa pikë diskutimi, sektori fasonëve është një nga sektorët kyç të ekonomisë shqiptare, për arsyen që sapo thatë numrin e madh të personave që punësoni. Në shumë raste këta janë edhe personat e vetëm që sjellin të ardhurat në familjet e tyre. Po kështu, zhvillimet e viteve të fundit, duke përfshirë edhe zhvillimet e pandemisë, nga njëra anë ju kanë dëmtuar, ju kanë goditur rënd, mbi 15.000 veta kanë humbur vendin e punës vetëm sektorin tuaj. Ky është lajmi keq. Lajmi mirë është që si pasojë zhvillimeve globale, tregjet kryesore ku ju çoni produktin tuaj, po mendojnë të zhvendosin apo të fuqizojnë zinxhirin e furnizimit, që do të thotë që nëse Shqipëria, njësoj si vendet e tjera të rajonit ton, janë gati, kontratat tuaja mund të rriten, mund të shumë fishohen, dhe aftësia juaj për të punësuar më shumë njerëz dhe për t'i paguar më mirë mund të rriten. Natyrisht për këtë ju duhet të keni në krah shtetit. Ajo që kemi prezantuar nuk është program mrekullish. Është program normalizimi dhe rimëkëmbje ekonomike. Ato nuk janë premtime, janë angazhime. Propozimet tona janë qarta dhe janë provuara që funksionojnë. Taksa e shesht 9%. Është një ulje jashtëzakonisht e madhe, krahasuar me taksën 15% që ju paguani. Çmimi i naftës, 240 lekë të vjetra për litër karburant i shtuar në këto 8 vite. Çdo litër naftë, prej ditës parë që qeverisë dalë nga vota 25 prillit, do të jetë 240 lekë më i lirë. Dhe kjo pa diskutim do të reflektohet edhe në vlerën, në koston e prodhimit tuaj dhe në aftësinë tuaj për të konkuruar me ofertën tuaj në tregun e Europian dhe më gjerë.